Të dashur shqiptar, një gazetar i shquar i stacionit ABC, i quajtur Enkel Demi, ka dalë me idenë që të heqim emrin e Pogradecit, që është emër slav, do të thot pranë qytetit, në gjuhën serbe, dhe të vëmë emrin e lashtë i lirë Enkelej. Dhe tani unë kam shpjeguar fjalën Enkelej me origjinë ilire, në një film tjetër, mbështetur në fjalorin e gjuhëve indo-europiane. Mirë po, gjuha ilire është një gjuhë shumë e veçantë. Ta shikojmë dhe një herë këtë fjalë. Ta rishikojmë sepse kam gjetur gjëra të llatarshme. Të dashur shqiptar, në fjalorin e Stefanusit të Bizantit, është thënë që emri Enkeli, që është në fakt emër helen, në gjuhën ilire është Engeli, dhe në fakt është origjina e fjalës ngjala në shqip. Tani kjo është shumë e frikshme, pse do thoni ju? Është gjetur një variant tjetër i lirë me kuptimin gjarpër me të njëjtën rrënjë. Siç e shikoni, fjala gjarpër në gjuhën latine anguis përkon me fjalën gjarpër në gjuhën lituaneze angis, dhe është gjithashtu në gjuhën pruse të vjetër angis gjarpër. Kjo është gjithashtu në gjuhën slave, në gjuhën polake, pra është universale. Kjo fjalë është gjetur në fjalorin e Stefanusit të Bizantit, Engeli me g, dhe i thuhet atje ngjalës. Ndërkohë që në gjuhën helene kjo është me h, Enkeli. Dhe është origjina e fisit i lirë të Enkelejve. Mirë po është gjetur një fjalë ilire në fjalorin e Hezikiusit të Aleksandris, Abeis, me kuptimin në helenisht ekheis. Dhe është lënë pas një lloj sqarimi në fjalorin e gjuhëve indo-europiane. Ekheis do të thotë plot me gjarpëri në gjuhën helene, por kjo nuk thuhet në fjalorin e gjuhëve indo-europiane, këtë e kam zbuluar vetë. Si e kam zbuluar unë, të dashur shqiptar? Unë e kam zbuluar me ndihmën e inteligjencës kompjuterike që në helenisht me prapashtesën eis krijohen emra ndajfolior në gjuhën helene. Si mund të krijohen emra ndajfolior? Pra gjuha helene është gjuhë shumë krijuese. Dhe me këtë prapashtesë është krijuar varianti i lirishtes abeis dhe varianti helen ekheis, do thot plot me gjarpër, e mbushur me gjarpërinj. Dhe nuk sqarohet më tej, mirë po unë kam gjetur që kjo fjalë është zhdukur komplet në gjuhën helene të lashtë, por ka hyrë në latinisht, siç e shikoni, në gjuhën latine është echios, dhe i thonë një bime që të shëron nga kafshimi i gjarprit. Varianti helen ka humbur komplet, dhe latinët thonë që kjo vjen nga greqishtja e lashtë, që ne nuk e gjejmë në asnjë variant. Echios. Echios është emër mbiemëror. Kjo ndodh vetëm në helenisht, gjuha helene është shumë gjuhë krijuese. Pra, fjala echios duhet përkonte me gjuhën ilire abios, një lloj siç përkonte më sipër abeis me helenishten ekheis. Pra, këtë kam bërë unë. Tani, nga kam nxjerrë unë këtë lloj mësimesh unë i kam nxjerrë nga Holger Pedersen. Pra këto lloj analizash, është i vetmi gjuhëtar në botë që bënte analiza të tilla, dhe unë duke studiuar Holger Pedersenin, kam mësuar vetë të studioj fjalët e ilirishtes. Mirë po fjala abios është mbiemër në gjuhën helene, do thot pajet. Pra krahasohet kjo bim që të shëron nga kafshimi i gjarprit me mbiemrin pajet në helenisht. Pra, kjo fjalë abios nuk është zhvillim semantik i fjalës echios, që gjoja h-ja ka dhënë b në mes të fjalës, por abios do thot pajet në gjuhën greke. E kuptoni apo jo? Madje është dhe neutri abion. Kjo është origjina e emrit për ilirët nga Homeri, abioi, ata që hanë vetëm bim. Kishte edhe kuptimin njerëz lypsar, njerëz shëtitës, por edhe njerëz fetar që nuk hanë mish, pra hanë gjëra pa jetë. Këtë unë kam lexuar në Iliad, të dashur shqiptar, dhe unë kam kuptuar që poema Homerit është poem etimologjike, sepse Homeri sqaron që abios
do të thot ai që nuk ha mish, do të thënë pajet, ha gjëra pajet, jo të gjalla. Dhe këtë e bën njerëz shumë fetar. Pra, është një fjalë përkëdhelse për ilirët. Kjo është me të vërtet madhështore. Kam kuptuar që vepra Homerit është një traktat etimologjik sepse askush, asnjë shkrimtar në botë nuk i sqaron metaforat e tij. Pra, emri për ilirët është metafor, abioi. Edhe fjala abios do thot pajet. Pra, kjo fjalë ilire është fjalë helene. Dhe abeis është krijuar sipas ligjit fonetik dhe morfologjik të helenishtes ekheis, që do thot plot me gjarpërinj. Pra është një neologjizëm i përdorur nga shkrimtarët helen. Në qoftë se kjo është ilirishtja, atëherë ilirët flisin helenisht. E kuptoni apo jo? Është fjalë e pastër helene me kuptimin pajet. Kjo analizë mungon në fjalorin e gjuhëve indo-europiane. Ky është fjalori origjinal i gjuhëve indo-europiane që unë e përktheva në vitin 2004 për shqiptar dhe botova falas në internet. Këtu është në gjermanisht vetëm, në origjinal, dhe këtu është fjala ilire abeis. E shikoni, ta shënojmë. Pra, autori i fjalorit të gjuhëve indo-europiane nuk e di që fjala abeis është krijuar si një neologjizëm i ekheis, plot me gjarpërinj, dhe në fakt është kundërpërgjigja e fjalës abios, një lloj si ekios. Që ekios do të thoshte bim që shëron kafshimin e gjarprit, ndërsa abios do të thot pajet, do të thënë bim pajet, fjalë për fjalë. Bios i thon jetës, a është pjesa mohuese në helenisht. E shikoni se çfarë giganti janë bërë me ndihmën e Holger Pedersenit. Të dashur shqiptar, sot e kuptuat që autorët e fjalorit të gjuhëve indo-europiane, kokat më të mëdha të Austrisë, Gjermanisë, Anglisë, Francës, Shtetet Bashkuara të Amerikës, deri në këtë moment që po bëjmë këtë film tani me ju, sot jemi më datën 29 prill të vitit 2025. Pra deri në këtë moment, asnjë gjuhëtar në botë nuk e di që ilirët i formojnë fjalët sipas ligjeve fonetike të helenishtes. Abeis, e gjarprit gjoja, është krijuar një lloj si ekheis, që ishte lule për kafshim në gjarprit, për të shëruar kafshim në gjarprit. Por abeis është krijuar nga abios, një lloj si ekios, gjarpër. Por abios do thot pajet, lule pajet, lule për kafshim në gjarprit. A i thon pa në helenisht, bios i thon jetës. Kjo është çmenduri. Kjo ju ka shpëtuar të gjithëve. A shikoni me çfarë giganti keni të bëni? Çfarë duhet të them unë sot? Sot unë u binda përfundimisht që nuk është faji i Akademisë së Shkencave të Shqipërisë. Nuk është faji i Neritan Cekës. Nuk është faji i Qerem Çabejt. Nuk është faji i Kolet Stopallit dhe ai askujt tjetër në botë. Kjo fjalë kishte humbur në helenisht dhe ka mbetur në latinisht si huazim. Dhe shkrimtarët latin thonë që kjo është fjalë helene, fjalë që shënon një lule për kafshimin e gjarprit, që shëron kafshimin e gjarprit. Pra kjo nuk është në greqisht ka humbur, por është në latinisht. Por latinishtja ka vdekur. Kjo tregon që ilirishtja është përdorur si gjuhë teknike për të emëruar lulet në latinisht. E përsëris. Turbo-albanët kanë të drejtë. Helenishtja është gjuhë teknike. Është përdorur për të emëruar bimët, lulet, se si do i emëroni, s'kishin se si. Është përdorur gjuha helene. Origjinali humb në helenisht. Mbetet në latinisht, krijohet një fjalë ilire, por nga një burim tjetër, nga fjala bios, jetë, helenishtes. Qa duhet them me këtë?
pa ndihmën e inteligjencës kompjuterike, unë s'do i kisha bërë këto zbulime, si që kam unë më i mençur se të gjithë shkencëtarët e Akademisë Austriake, që është akademia më e mirë e botës. Më e mira, nuk ka më të mirë. Por aq i fortë është kompjuteri dhe aq e fortë është inteligjenca kompjuterike. Aq e fortë. Që unë kam nxjerr gabime në fjalorin e gjuhëve indo-europiane, por kam gjetur edhe gabime të tjera, do t'rregoj më vonë, me ndihmën e inteligjencës kompjuterike, krejt pa dashur. Por nga ana tjetër kam gjetur që ilirët, në qoftë se kanë folur me këtë gjuhë, është një variant helen. Por dhe gëzim tjetër që helenët nuk e dinin, i quanin barbar, por ilirët përdorin gjuhë helene. Tani nga e di unë këtë? Po të lexoni botimin më të fundit të këtij viti të Albanica, studimet albanologjike, do gjeni aty përkrenaret ilire. I quajnë këto shqiptar apo jo? E pra në përkrenaret ilire është gjetur në një përkrenare mbi shkrimi Skodrinon. Kjo është Koinon Skodrinon, i Shkodrës. Këto përkrenare janë gjetur edhe në Dibër, pranë Bulqizës, kohët e fundit. Është gjetur një përkrenare tjetër me mbishkrimin Basileus Genthiou, do me thonë mbreti Genti, Genti i lirëve, është shkruar në përkrenare. Janë gjetur me 10 përkrenare të tilla në të gjithë Shqipërinë. Ati ku kishte i lirë. Por kjo është gjuha helene, Basileus i thonë mbretit në helenisht, dhe Genthiou është rasa gjinore e Genthios, që është dialekti i Korinthit. Ky emër vjen nga fjala gens, me lind, në gjuhën latine. Pra shkruar një fjalë helene, një emër helen, Genthios, emri Gentit, nga një fjalë latinishtes, huazim nga latinishtja në ilirisht. Por ilirët shkruanin në helenisht. Basileus Genthiou, do me thonë mbreti i lirë, dhe Koinon Skodrinon. Është dhe në monedha të gjetura, këto monedha janë në Kroaci. Këto gjeta unë kur fillova të bëj filmat për ju, dhe fillova të qaj nga hidhërimi. E kuptova se çfarë kishte ndodhur më njëherë. Sa e pash monedhen, e kuptova që kjo është rasa gjinore shumës në helenisht. Pra, ilirët kanë folur helenisht. Përse do shkruanin ata në monedat e tyre Koinon Skodrinon? Përse do shkruanin në helmetat e tyre Basileus Genthiou? Tani, Neritan Ceka ka gabim kur thotë që ilirët janë shqiptar. Si që kanë ata shqiptar kur shkruanin greqisht? Edhe këto emra ilirë që janë gjetur në fjalorin e Hezikusit të Aleksandris, Abeis, nga Abios, do të thot pa jetë, në gjuhën helene. Si që nga kjo fjalë ilire? Kjo është fjalë greke, pastër. Pra ilirët kanë folur ca dialekte të çuditshme helene. E pra fisi më i famshëm ilirës Kelidoni, do thot dallëndysha. Parthenoi, fis tjetër, do thot virgjëreshat, ose ata që adhuronin Athinën, që ishte virgjëresha. Ishte fis tjetër i lirë, Akreunoi, do të thot bubullimat, vetëtimat. Janë gjitha emra helen. Breuki, fis i lirë, do të thot vemjet e Bregtkosës. Por më e keqja është se Dardanos në helenisht do të thot dora e majt. Dora e fshirjes të dëndenjurave. Sa të herë nuk përdornin letër higjienike, vetëm gjethe rushi. Ç'të të them, o shqiptar, o ilir, o pellazg. Prandaj nëse ju do ja vini emrin Pogradecit, Enkelej, do bëni një gabim shumë të madh. Është emër i pastër grek me kuptimin gjala. Por edhe varianti i lirë Engelis, ky është varianti i dhënë nga Stefanos i Bizantit, po edhe ky helen është.
Pra Angelis është në helenisht, Angelis është në ilirisht. Pra ilirët flisnin një dialekt helen. E kuptuat apo jo? O Zoti i madh. O Zoti i vërtet. Pra, nuk është faji askujt që sot e tutje nuk do vë askënd, domethënë në tabelën e qitjes, nuk ja vlen. Askush se ka kuptuar që ilirët kanë folur dialekt helene, as autorët e fjalorit të gjuhëve indo-europiane. Do ta shikojmë në filma të tjerë se kanë kuptuar, nuk e dinin që ilirët flisnin helenisht. Nuk ju a merrte mendja kur në botë. Prandaj ju lutem, pas ja ndryshoni emrin Pogradesit fare, lëreni emrin slav. Vjen nga fjala po, pran, Gradec, i thon qytetit. Në gjuhën serbe. Më mirë të jetë në serbisht se sa në greqisht. Mirupafshim. Pra, Sali Efendiu kote tradhtove Shqipërinë dhe u bëre grek me Fredi Bejlerin. Ne mirë jemi me emrat serb, ti mbajmë. Ti ke tradhtuar origjinën tënde serbe, Berishas Salias.